Përshëndetje të dashur miqë, mirë se vini ja kur i takohemi edhe në këtë ditë të premte në studion tonë të pasdites. E kemi zgjedhur në fakt që sot të nisim me një panel shumë të veçantë për të folur për një temë që gjithmonë ka nevojë për vëmendje dhe gjithmonë ka vend për diskutime. Të flasësh për prindërimin si një sakrificë, si një lodhje, si një kënaqësi, si një angazhim i përditshëm, deri diku për të bërë edhe një lloj diference se çfarë ka ndryshuar me kalimin e kohës dhe me gjithë dinamizmin me të cilin po ndeshemi dita ditës. Unë do të kem kënaqësinë të mirpres më njëherë në studio avokate Nexhi Beqiri, nënë dy vajzave dhe një djali dhe gjyshe me një përëmbesa pa ashtu. Ju mirpres më njëherë. Kënaqësi që ju kam këtu, komplimenta njëherë. Kure kujtoni veten, si nën para me fëmijët e vegjel, fillimisht, dhe tani që jeni gjyshe dhe shikoni fëmijët tuaj duke u kujdesur për të vegjlit, a ka shumë diferenca? Ka plot diferenca. E para njërë, unë si natyrë kam qënë edhe për një lojë skrenarie, kam dashë që t'jem një mama e përkushtuar. Dhe më thënë, e kam dashur trofen e një mamaje të devotshme. Por, kur shikoj se qëfar kujdesi bëjmë fëmijët e mi për fëmijët e tyre, them, do t'isha shumë herë me kujdesme. Ka gjëra që mund t'i kam lënë mangut. Ka ca gjëra që mund t'i kam lënë mangut. Sidomos në argëtim. Ndoshta ka qenë ashtu, ka qenë kushtet, kur i kam rritur ato, por gjithsesi ka vënë shpirtin tim që t'i kem ata, fëmijë me një shëndet të mirë, me dorë, fizik, të dhënë pas shkollës, dhe jam krenare që i kanë arritur ato që unë kam menduar për fëmijët e mi. E ku ka më mirë, faleminderit që jeni këtu, ju ftoj të uleni. Më presim në studio sociologen Marsi Simon, nënë një djali. Marsi, përveç si sociologe, sot do të na flasësh edhe për pozicionin tënd si nënë. Po, do të themi diçka për të qeshur. Patjetër. Po shpesh shoqit e mia, o Mars, kohët e fundit po na flet vetëm për prindërimin, për fëmijët, a thua se ke 4 a 5 fëmijë. Po një ke, okay, një kam thësh, por kam një mision të jashtëzakonshëm, sepse edhe ndoshta edhe profesioni ndikon shumë në këtë aspekt. Ndikon edhe më tepër profesionin. Je shumë strikte si nënë, Marsi? Kam një lup. Për çdo gjë kam një lup. Ke një lup? Strikte, më pëlqejnë detajet, por mundohem që të heqë ato gjërat e vogëlësira që na pengojnë të lumturohemi, të jemi të gëzuar. Dhe më shumë fokusin e kemi te gëzimi, te çastet dhe të krijojmë momente të lumtura që më vonë, sepse dhe rriten shumë shpejt fëmijët. Rriten shumë shpejt e vërtet. Ti kujtoj me gëzim, jo thjesht ti më ke kritikuar ose nuk dua që të më kujtoj kështu. Si është në profesionin tënd të japësh këshilla, ti shohësh gjërat nga jashtë e nga ana tjetër të prindërosh vetë dhe të shohësh se me çfarë vjesh përballë çdo ditë? Më kërkojnë shumë këshilla, edhe unë më tepër i them sugjerime, se kjo ndoshta është një gjë, por të sugjerosh do të thotë që edhe ta marrësh për bazë, se jo sepse fëmijët ndryshojnë. Shumë gjëra teorikisht unë i kam lexuar dhe i mbaja shënim, merr edhe një fletore sikur isha studente përpara se të lindë djalin. Dhe këtë i përgëzoja dhe thoja pritse në 8 muaj do të ndodhi dhëmbi i parë dhe kështu me radhë e kuptoja që nuk funksionojnë kështu gjëra teorikisht. Pra praktikisht gjërat ndryshojnë dhe duhet të jesh më elastik. Por duhet të punoj edhe vetë nëna me veten, duhet të punoj për shtatshmërinë, për sfidat si ti kaloj, të bëj edhe disa ushtrime fokusi, disa mund të thonë meditime, gjëra të tjera, por unë them se duhet të merret edhe me shëndetin e vet nëna. Ok, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do i themi të tjera. Do t'i themi të gjitha, pa tjetër. Mi prisim në studio, Elona Bakiu në profesion arkitekte, por shumë aktive në rrjetet sociale, e në veçanti ka zgjedhur t'i afroj kështu ndjekësit le themi në përmjet mënyrës për të treguar çaste nga përditshmëria me të vegjlit e saj, si nënë e dy fëmijëve dhe me një diferencë shumë të vogël. Elona, ku je Elona? Përshëndetje. Faleminderit që je këtu. Faleminderit për ftesën. Sa diferencë kanë djali dhe vajza? 2 vjet. 2 vjet diferencë. Po. Është vërtet ajo shpreha që rrisin njëri tjetrin, bëj shpejt e shpejt. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është fare e vërtetë. Jo, nuk është e vërtetë absolutisht. Këtë vendimin për t'i patur me diferencë të vogël ka qenë vendim personal jote dhe i bashkëshortit apo i nxitur deri diku edhe nga të tjerët? Absolutisht jo, vetëm imi dhe i bashkëshortit. Edhe pse të gjithë u përpoqën të na thonin deri diku që nuk është e lehtë, por unë ne e morëm vetë vendimin për t'i bërë. Sa sfida ke patur në këto vite? Shumë. Këto kanë qenë 3 vitet më intensive të jetës time. Shumë sfida të ndryshme, qoftë me mua si arkitekte, si nën, si grua, si vajzë, çdo gjë.
Ka qenë shumë sigurt. Kemi shumë gjëra për të ndarë, sa duket. Mund ulesh më një herë, faleminderit. Ndërkaq, përshëndesim edhe të ftuarën tjetër, të cilën e kemi në një lidhje në Skype, është Alketa Gashi, gazetare, moderatore, shkrimtare dhe jam shumë e kënaqur që do na bashkohet sot në këtë panel edhe pse kështu në një lidhje. Alket, përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit Ana, përshëndetje për të gjitha ju. Kënaqësi gjithmonë të kemi në studio në këtë lloj forme, edhe pse ende s'të kemi mirëpritur fizikisht këtu, por më ke premtuar se shpejt. Po besoj që javën që vjen. Okej, patjetër të mirëpresim me kënaqësinë më të madhe. Si nëna tre fëmijëve, çfarë mendon kur i kujton vitet që kur je bërë nën për herë të parë? O, zot, para disa vitesh ka qenë, ethe, emocione, ndjenja të përzjera pa diskutim, por ajo më hynorja që është ndjenja e papërshkruar e të bërit nën, dhe unë kam patur patin të bëhem nën më shumë tre, 22 vjeqe, asë një njohuri para prakirë se qëfar do të ndodhë me gjithë shka përveç leximeve që kisha bërë, naturisht edhe këshillave nga nana ime, nga nana e burit e nga familjarët të tjerë, por ta prekja vetë të ndjenjë ishte jashtëzakonshme. Dhe kështu e përshkruaj, hynore përshkruaj qasjen e të bërit nën, pastaj që nga i moment vazhdimisht në mënyrë të përditshme me përgjegjësi që vazhdojnë e nuk ndalen asnjëherë. Që vazhdojnë dhe s'ndalen asnjëherë, edhe që duket se do mbarojnë kurrë. Mirë, ne kemi kemi një sundosh pastaj se kjo është ajo është më rëndësishme, edhe përgjegjësi edhe gjithçka. Bekim në radhë. Pa diskutim. Ne kemi përgatitur një insert, kështu që ndjekim më një herë tani edhe rikthehemi në studio për të vjuar më tej bisedën. Kemi shumë gjëra për të thënë sot. Jemi rikthyer në studio për të folur për mamësinë si një ndër ndjenjat, përjetimet më të bukura që një femër mund të ketë, por nga ana tjetër edhe për gjithë angazhimin, lodhjen, sakrificat që vinë më pas. Duke dashur sot të bëjmë edhe një lloj, le të themi, paralelizmi mes brezave, dhe jo pa qëllim kemi ndërtuar kështu panelin në këtë pjesë të parë të emisionit për të treguar se si prindëronin më përpara dhe çfarë po bëjnë ndryshe të rinjtë e sotëm që bëhen prindër mbase edhe hershëm në moshë të herët. Ne gjenisim bashkë. E para unë nuk doa të flasë shumë për fëmijit e mi, se sa të më të kam një interes të veçantë të flasë atë që shoke breziri, me qësë dhe situash është me dëvërtet momenti kur shumë vajzat reja që marim përsi për që të bërë nëna, duan të dindë se qëfar ndodhë, se ndoshta nuk ka qënë vëmonshme, ku ka qënë vajzë, se qëfar bënd të mama e tyre për fëmijit e tyre. Ndoshta fëmija i parë ka shansin gjithnje që të shikoj se si silet mamaja, babaj me fëmije, sepse do vide fëmija i dytë, ne pasaj ka qënë e brezi që kishim dhe tre fëmijë, shumë kam patur dhe 4, 5, edhe më shumë, dhe është gjë shumë e mirë dhe ku kanë shumë, sidomos për ne shqiptarët është shumë e rëndësishme që të ketë shumë lindje, të shtohet popullësia, sepse kemi probleme dhe me shtimin e popullësisë të vitet e fundit. Por ajo që më duket mua shumë interesante është që ka fëmijë, ai që është më i vogël nuk ka parë se si funksionon rritja e fëmijës. Se i madhi e ka parë, edhe kur bëhet prind vet, vajza e madhe e dinte se çfarë kishin bërë unë dhe me djalin dhe me vajzën e vogël. Kurse ajo e vogël erdhi një moment që vendosi bashkë me bashortin e vet që të krijonin familjen, të bëheshin me fëmijë. Unë e mora përgjegjësinë që tisha para lindjes dhe mbas lindjes për një kohë sepse pak e përkodelur ajo, jo se s'është zonja, shumë e zonja, po nuk e kishë provuar vetër në një situatë të tillë që do të bëhesh mama, do të merte përsi për rritin e një bebe. Ditën e parë që doli nga materniteti në shpisha unë, ajo dhe bashorti, ka një vajzë të vogël, që tani në më një anë në bush dhe vjeç, edhe po dhe unë kisha një situash një përgjegjësi shumë të madhe, se ndryshe kur është fëmija, jo të ndryshe kur është fëmija e fëmis, përgjegjësia shumë herë me madhe, dhe më thënë të duket zdo gjekë e frikë, se dhe më thënë të lutëm falimderit të zotë që solën jetë, po dhe më thënë më ruaj që më s'kem situata ku duhet që të ma një bendim, që të mundet të ndërhy se nuk i gjihë e tjetës. Edhe e shikonim ditën e parë, ditën e dytë, tretë filloi një lloj vështirësie, ajo ishte bebe, natyrisht që kishte ato vështirësi si një bebe, dhe një moment caktuar vajza më thotë, e thotë se ti, mam, ti dhe babi thoshin,
bëj një fëmijë Neida, bëj një fëmijë. Tha, e po orta më çfarë bëj me këtë fëmijë sa? Thash zëmri, thash unë, ti ngris syt nga qielli, thua faleminderit o Zot që më dhe këtë bukuroshe. Edhe tani do ta rrisim. Po si do e rris sa unë nuk di, sa ç'a do bëj? Thash unë do të rrip pa kohë këtu me ty, do të kujdesemi bashk, thash unë. Edhe pastaj të shikosh që ti do, domethënë do mësosh. Edhe tani që kanë kaluar, domethënë pa afrohen 2 vjet, ka një vajzë me vërtet me shëndet shumë të mirë, është jashtëzakonisht e përkushtuar që ka qenë një surprizë e madhe për ne. E ka me shëndet mirë vajzën dhe bën gjithçka. Edhe unë atë e shoh si një model, se si një vajzë që bëhet nën, të kujdeset dhe të ketë atë lloj përkushtimi për fëmijën e vet. Jo se është vajza ime, unë e krahasoj dhe me dy fëmijë e madh, vajzën e madhe dhe me djalin, po shoh një vajzë me shumë përgjegjësi, kujdeset jo thjesht për rritjen fizike, por njëkohësisht që sa ka lindur gjithçka në shpinën e saj, do të ishte në funksion, si thua, të mirë rritjes, të inteligjencës së saj, të reagimeve të saj, të kuptimeve që duhet kishte dhe të njohurive të saj për jetën. Okej. Okay. Dhe kjo mbaset ka bërë deri diku ne që të mendosh që kisha menduar që kishte qenë një nën që kishte prindëruar shumë mirë, por tani kupton që mbase ka një lloj diferencë kur shikon vajzën, ka shumë ti ka mbushur syt edhe zemrën. Unë e mbështes idenë që tha gazetarja nga Prishtina, që me vërtet nuk kemi qenë të përgatitur. Dhe koha jonë ishte që neve nuk kishim informacion kur të gjenim. Ne pyestim njëra tjetrën. Po të ishe në një rreth tjetër që se kishe pranë mamin, do pyese shoqet, se s'kishe si t'ja bëje. Kurse sot për çdo lloj dileme, vajza ime hyn më njëherë në internet dhe merr informacion nga më të ndryshmit. Biles, edhe ku shkon ke mjeku, e di? Ajo dëgjon porosin e mjekut, për vajzën, edhe hyn vetë në internet. Fillon procesi ulumtimit. Pastaj shkalla tjetër është do konsultohet me mua dhe shkalla e fundit është ndonjëherë më thotë të lutem pyetë njëra në Shqipëri ti. Pyetë se si veprohet aty. Çfarë ide ka? Do të thosë si më veprohet në këtë rast. Okej. Okay. Elona, më the që ka qenë sfidë, kanë qenë 3 vitet le të themi më të shpejta për ty. Po, e vërtet dhe momenti që linda isha shumë e lumtur që gjithçka shkoi mirë, pata një lindje natyrale dhe ajo natë në maternitet ishte më e sigurta për mua dhe e shijova dhe thash ok, e di që tani e tutje nuk do kem më rat. Dhe u përpoqa të pyes me sa, më thonë sa një uri kisha për pyetjet që duhet të bëja tek mamit dhe doktorët. Por pavarësisht të gjitha informacioneve që mora, sigurisht që kur shkova në shtëpi ishte totalisht diçka e re. Shkova dhe e para kisha dhimbje fizike, për shkak të një lindje natyrale pata problemet e mia dhe pa gjumë, e lodhur, vajza që qante dhe unë, okay, nuk dija s'ta kapja, nuk dija nga ta kapja, por sigurisht që mblodha veten dhe thash, okay, tani ky fëmijë është përgjegjësi imja dhe unë do t'i përgjigjem mirë keq, jam unë personi që jam përgjegjës për këtë fëmijë dhe të them të drejtën, 5 muaj të parë nuk kam lejuar në thojza askënd që të merret me fëmijën sepse thash kjo është detyre imja, edhe nëse unë nuk di, edhe nëse mamja apo mamaja bashkëshortit mund të kenë më shumë informacion se mua, unë dohet ta përjetoja totalisht eksperiencën time. Dhe momenti kura kërthiza ishte sfidë më vete, që nuk mund ta laja para kërthizës, por edhe kur e laja temperatura ujit, nësi ishte mirë, nësi ishte keqë, duke marrë termometër për të parë temperaturën e ujit, pastaj me kalimin e kohës, as bryllis kishe nevojë ta fusi për të parë. Ja merr dorë. Ja merr dorë. A ndryshoi situata kur erdhi në jetë djali pastaj? Edhe pse kishe kaluar 2 vjet, momenti i parë ishte sikur filloi gjithçka nga e para, por pas 2-3 javësh, pastaj aty u rikujtova për çdo proces që kishte ndodhur dhe sigurisht ishte më e lehtë, sepse edhe në momentin që qante nuk nxitoja të lija gjithçka që kisha në dorë për punë milisekondash, i jepja disa sekonda vetes për të mbaruar procesin e punës që kisha në dorë dhe më pas shkoja tek djali, sepse e vetme mënyrë komunikimi për bebet është të qarit dhe fakti që qaj nuk do thotë që ato po vuajnë shumë, thjesht ka një kërkesë që ne duhet ja plotësojmë, kështu që ne mamat kemi pak kohë t'i japim vetes për të shkuar deri tek bebi. Si ishte njëkohësisht të kujdeseshe dhe për vajzën ende të vogël edhe për një bebe të përsa lindur?
ka qenë shumë ndryshim, sepse me vajzën kanë qenë gjithçka më magjike, për arsye sepse ishte vetëm ajo. Nuk kisha asnjë gjë tjetër për t'i dedikuar vëmendjen. Ndërkohë kur erdhi djali, ishte vajza që donte vëmendjen maksimale, sepse një bebe nuk kupton as nga ana psikologjike, do vetëm ato nevojat fiziologjike, por nuk ka nevojë për tjerat. Ndërkohë që vajza ideja e mos bëhet xheloze, mos t'i iki vëmendja, dhe sigurisht që ka qenë sfidë shumë e madhe. Edhe kur merrja djalin në dorë për ta ushqyer me gji, ajo më vinte më rinte mbrapa në kuriz, më rinte afër dhe ishte shumë e vështirë. Të kuptoj shumë mirë. Marsi. Mund ta kap vetëm pak të pjesa e fëmijës, me që u përmend pak nuk kupton, bebi nuk kupton. Sepse kur je në aspekt tjetër dhe në profesion, i shikon gjërat pak me lupë, po marr lupën tani. Bebet, fëmijët kuptojnë, foshnjat kuptojnë, perceptojnë, ndijojnë, pavarësisht se ne nuk mbajmë mend atë kohë, një vjeç, dy vjeç si na kanë trajtuar, por të gjitha ato emocione, pozitive, negative, të gjitha ato shpërthimet e nënës, të gjitha ato regjistrohen tek fëmija. Prandaj duhet patur kujdes edhe për bebet. Mua më kujtohet që jo vetëm problematikat e para, por unë doja që gjithkohës fëmijën të angazhoja. Dhe një muaj shë mbajmen, në shkruaj mesaj dira gjikës, i thoja, kam djali një muaj, qëfar të bëjmë e të, qëfar të luaj, se është i vogël. A i do vetëm, pra ledzoj që a i do vetëm të pi edhe të flej. Dhe më thoshte, dilte pasyra, thoshte luaj. Edhe këshu fillova të kërkoja dhe të bëja lojra dhe shikoja që fëmijëve mund të prezentosh figura, vizatime, bardezi. Dhe fillova të hulumtoja akoma dhe më shumë, i mbaja shënime. Dhe më kujtohet pa ashtu që të gjithë pjesën që qëndroja në shtëpi që kisha lejen e lindjes, më dukeshe vetja si shumë e pavlerë, përveç se fakti që isha një nën që tani u riprodhova dhe po edukoja një fëmijë të vogël, po prap doja pak më tepër. Dhe më kujtohet që hapa dhe një blogun tim, e titullova Eksperiment me vetën, sepse më duk jeta tani tamam një eksperiment, së kur jeta po eksperimenton të me mua, unë po boja pa ashtu eksperiment me fëmijën tim, pra gjdo hap ishte një gjë e tjilë, dhe shkruaja mendimet, dhe pastaj aty u formua një loj komuniteti me nënat e tjera, të cilat pa ashtu unë ngrini këto shqetësime, dhe unë e kuptoja që nuk isha vetëm, që nuk isha vetëm, që kisha dhe fiksime, që kisha pa kënajsi probleme, frikra shumë të më dha, edhe pse ndoshta nuk do më lejoheshe pikërisht mua të kisha frika. Dhe kjo në fillim bënte të stepesha. Pikërisht ti, po ti jep mund të tjerëve si ti të ri, po na bën pyetje. Nuk ka, në kur je njëri, kur prej këtë aspekti i shëndetit mendor, ti mund të jesh edhe gjeni, mund të jesh dhe president, mund të jesh kushdo. Dhe ndaj të ndarit emocioneve të tjerët, ndoshta me nënën, ndonjëherë dhe nënat nuk të kuptojnë, sepse sistemi tjetër atyre nuk i lejonte nënat as të ankoheshin. Sot pra na step ndonjëherë dhe të aprovohemi ose të validohemi nga nënat tona, kështu që mund të gjesh hapësira të tjera, qoftë edhe virtuale në rrjetet sociale, të diskutosh me të dhe të kuptosh që ti nuk je vetëm me këto emocione ose me këto frikra. Dhe kështu pastaj fillon edhe rritesh në këtë eksperiment, edhe mëson edhe gabon. Kështu që unë kështu e kam parë më mësin. Dhe nëse do bëja fëmijë të dytë, të tretë dhe me radhë, nuk kam frikë fare as shtatzanin, as lindjen cezariane natyrale, as atë kthimi në shtëpi që unë e përjetova me shumë frikë. Atëre përjetove me frikë. Unë kam frikë të ardhme, pra si do jetë djali ose fëmija në periudhën e tantrumeve, a e kam menaxhuar mirë sepse e di që në moshën 6 vjeç, 8 vjeç, në moshën adoleshencës, të gjitha ato që unë ja kam mësuar ose jo, ai pastaj do t'i kthej në personalitetin e tij. Kto janë frikat e mia. Pra si po i edukojmë këta fëmijë ende tani që janë të njom, edhe në momentin që unë edukoj mirë, shoqëria pastaj po më bën të kundërtën. Ky është sfida e vërtetë themun e prindërimit. Dhe sa bashkëpunëtor është edhe bashkëshorti, si folim për burrin këtu, do flasim edhe për burrat, edhe ajo është pjesë e rëndësishme. Okej. Në gjithë është e diçka? Po, unë kam një problem. Brezion nuk kishe shumë informacion për anën psikologjike të fëmijëve. Sot unë shikoj me shumë vënd që jo vetëm gjyshrit, po nënat dhe babalarët, do të kenë shumë kujdes në ato ndjenjat e gjelozis që lindin brënda familjes midis fëmijëve. Ne nuk i shikoni me këto vëmendje, kurse sot jemi shumë herë më të kujdesshëm për të mos krijuar, si thua, një taban që njëri fëmijë të jetë xheloz që pse fëmia më i vogël merr vëmendjen e prindërve apo dhe të rrethit familjar. Unë i kam e diferencë anipër dhe mbesët,
Dhe kjo e me vogla, që s'kam është vjeç, është 7 vjet me nipin tim të djalit, djalin e djalit, 8 me tjetrin të vajzës, edhe nipin e madh e kam 19 vjeç me shumë diferencë. Po e kam parë për shumë që djali i madh i vajzës, kur ka lindë vajza me një diferencë moshe gati 9 vjet, 10 vjet, e ka pas të rënjosur një ndjenjë që sikur vëmendja e prindërve ishte ke vllai, ke motra e vogël. Unë e shikoj në vazhdimësi dhe them që është shumë e rrezikshme ajo gjë. Do të thënë nuk duhet kur të krijojmë idenë që prindrit tani po merren me motrën e vogël apo vëllain e madh dhe gjithë dashurinë e kanë derdhur aty. Këtë gabim e kemi bërë dhe ne, unë edhe bashkëshorti im. Kemi besa me vogël tani, kemi derdhur shumë dashuri se është me vogla. Njëkohësisht mjetet e komunikimit janë të përditshme tani dhe ne ndjekim jetën e tyre si nuk e kemi ndjekur jetën edhe tre të tjerëve. Natyrisht dhe përkëdheljet tona nuk mungojnë, surprizat e tërë, edhe kush unë nuk e dija, por më thotë një ditë të caktuar, nipi 8 vjeç dhe mbesa 9 vjeç e thotë, unë nuk e kuptoj nëna se pse jeni ju kaq të vënë pas Luanës vogël, ajo s'bën asnjë gjë, vetëm pi dhe flej gjumë. Ju e pi shumë dhe do më thonë, keni këtë lloj për kujdesje, dhe atë kuptove që ata s'ma kishin thënë, por gjatë gjithë, për ndoshta një vit e pak, ata kishin menduar që ne ishim të fokusuar ke mbesa e vogël. Dhe tani jemi shumë të kujdesshëm, që do më thënë, kur përkodelim në sy të njëri tjetrin, mos të tregojmë që njëri është më rëndësishëm se tjetri, kur bëjmë dhurata në asnjë mënyrë, biles një moment që ata do ikni, këshin artë me pushime, një gjithë vogël, pa e fusë në zarë faburim, por t'ja dhënë, do më thënë, si dhurat nga ne. Edhe kur djali tha, të lutem gjyshi tha, ato zarfa mos i bëll, tha, ti kontrollojmë, mirë sa ke vënë për një. E bukur ka fjallë sot janë. Do të thotë që i mendojnë këtu. Po do më thënë i mendojnë. Dhe unë them që ndoshta më përpara ne ngulnim shumë këmbë tek ideja që të rriteshin nga ana fiziologjike shumë mirë fëmijët, edhe si thuash prindrit e quanin si sukses kur ata hanin, pinin, kishin kushet mira. Çfarë mungon? Asgjë të mungon. Ma se janë këto shpreja që na kanë mbetur. Shpreja që kam sakrifikuar, që ke bërë detyrën, në fund fundit çdo prindë ka këtë përgjegjësi për të arritur mirë fëmijën pa probleme shëndetësore, jo të një dy ditë ngelen në spitale ta ushqejmë gjëra të pashëndetshme që i krijojnë probleme fëmijës, por nuk është kjo e gjitha. Tani ne kuptojmë me zhvillimet që ka shoqëria, me problematimet ka të mëdha që paraqesin në fëmijëri, sidomos në adoleshencë, edhe më vonë, se ne flasim për ditë për fenomene negative, po këto kush i bëjnë? E bëjmë pikërisht këta fëmijë që një ditë bëhen të kalojnë moshën 18 vjeç, bëjnë dhe krime, bëjnë dhe probleme të ndryshme në punë e tjera, që do të thotë nuk është thjesht ana materiale, nuk është thjesht që ti krijosh disa kushte. Ajo që është më e vështira, po shumë herë më e përgjeshme dhe shumë herë më sfiduese, që tregon se çfarë ke bërë ti fëmijët, është sa e përgatitur për jetën, në çfarë shihet. Ai ka frikë për të ardhmen, se çfarë do të bëjë në vazhdim. Marse do më lejosh vetëm ta kalojmë pak fjalën tek Alketa edhe do të rikthehemi më njëherë. Alket me tre fëmijë, si e ke menaxhuar fillimisht marrëdhënien me secilin prej tyre që të mos hapen të tilla problematika ose siklete jo xhelo zira dhe çdo gjë tjetër dhe cilat kanë qenë sfidat më të mëdha me cilat je ndeshur? Unë tek po dëgjoja me shumë vëmendje zonjat aty në studio, mendoja se vetëm unë kisha këto probleme, mendime, ballafaqime, kuriozitete të ndryshme që më përcjellin për pikut, ne të gjitha e pas kemi të njëjtin shqetësim domethënë. Definitivisht. Nga lindja e fëmijëve, natyrisht unë vajza tashmë i kam në adoleshencë dhe djalin e kam më të vogël. Ajo që ndoshta do të lidhesh edhe me zonjën që sa vë foli, e njëjta gjë më ka ndodhur me vajzat kur linda djalin, sepse vajza e vogël me djalin kanë 7 vite pauzë në mes, dhe më kanë diferencë moshe, dhe kur erdha në shtëpi, ato ndryshuan, totalisht ndryshuan, unë nuk mund të pranoja do të këtë realitet, më thasë sepse isha mësuar prej vitesh me vajzat, dilnim, shëtisnim, gjithandej, dhe kishim një jetë absolutisht e lumtur. Dhe çfarë ndodhi? Sado që i përgatita, dhe gjithë shtatë zanis, i përgatita që po na vjen një qenie vogël, një bebi vogël, do ta lajmë bashkë, do ta ushqejmë bashkë, do ta rrisim bashkë. Çfarë ndodhi? Pas një 2-3 muaj që pashë ndryshuan shumë, me gjithatë shkonin në shkollë, rrinin përsëri bashkë, por unë vëmendin natyrisht e kisha te bebi vogël më tepër se sa te ato, edhe pse mundohesha të bëja balancin.
kur rastisht kap dhe lexoj ditarin e tyre, kam qar me ditë të tëra. Kam qar me ditë të tëra, sepse vërtet ne kaq pak i kushtojmë rëndësi pjesës e tyre emocionale, ku bëhemi me bebin e vogël. Dhe duke sikur ato u rritën, dhe ne duhet të merrem me bebin e vogël. Me bebin e vogël, okay. Ta shihje ti se çfarë kanë shkruar ato në ditar, o zot i madh. Do të më tregosh Algeta për këtë. Do të më tregosh për fletet e ditarit që ke lexuar më një herë pas ndërprerjes shkurtër publicitare. Kthim shpejt. Qëndroni me ne, kthim shpejt.